është shtyrë procesi gjyqësor në ngarkim të kryebashkiakut të Vlorës Shpëtim Gjika. Gjykata e Vlorës kanë vendosur datën 20 dhjetor për seancën e radhës. Në fillim të kësaj seance, kryetaria e trupit gjykues deklaroi se një prej të pandehurve, Gentian Sherifaj, drejtori i drejtorisë së shërbimeve në këtë bashki, kishte paraqitur raport mjekësor për avokatin e tij mbrojtës, Ariani Sufi. Në këto kushte, pas diskutimit me prokurorët e çështjes, trupi i gjykues vendosi shtyrjen e seancës. Për sa i përket kërkesës për transferim të bërë nga ana e prokurorëve, do ta gjykoja si një ose do ta mendoja se si jam unë ai që gjykoj, si një kërkesë absurde, sepse vjen është një kërkesë që bëhet nga prokurorët, të cilët kanë gati një vit që hetojnë dhe kanë qenë shumë të qetë, edhe që kanë hetuar me qetësi të madhe dhe nuk e di nga e gjin këtë situatë të rënduar lokale sipas tyre. Gjithsesi për mua nuk përbën asnjë problem. Kryetari i Bashkisë së Vlorës dhe shtat punonjës të këtij institucioni akuzohen për veprën penale të shpërdorimit të detyrës në dy raste të dhënjes së lejeve të ndërtimit për dy godina banimi në Vlorë.